ndoshta dhe një moment i orkestruar, ashtu siç edhe orkestrohen ngjarje të tjera nga qarqe antishqiptare ose do të them edhe nga qarqe të cilat duan të mbajnë ndezur zjarrin e konfliktit apo të destabilitetit në rajonin tonë në Ballkan. Për faktin se përveç këtij skandali kemi patur edhe arrestime të ishushtarëve të UÇK-s, kemi patur edhe situata të tjera të ngjashme të cilat të lenë të kuptosh ose ato që kanë qenë ndjekës të ngjarjeve të mëhershme të viteve të 90-ta se kemi një lloj tendence për riciklim të tensionimit të situatës e cila nuk shkon në favor të askërkuj. Dhe në këtë rast, ajo çfarë duhet të bëjë politika, flas konkretisht më shumë për politikën shqiptare, që të tregojë një lloj përgjegjshmërie ndaj këtyre momenteve, t'i dënojnë ato dhe mos t'i përdorin për politikë ditore, se kjo nuk i shërben askërkuj. Edri, dhe kur vjen puna tek politika ditore, tani në qeverisin e Republikën e Maqedonisë së Veriut kemi atë që deri dje ishte opozitë. Deri dje anatemonte punën e bërë nga Fronti për Evropën, i që ishte në koalicion qeverisës dhe sipas të cilve jo vetëm Zoti Taravari, por një sër eksponentësh të opozitës apo koalicionit vlen, thonin se nuk po bëhet asgjë, pavarësisht se për 6 muaj kryeministri ishte një shqiptar, Zoti Xhaferri ishte gjithashtu kreu i kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Sot në qeverisje, në këto 3 muaj, ju shihni një indicie konkrete për të bërë diçka si duhet për shqiptarët e Maqedonisë dhe për të rregulluar këtë disbalans që ishte krijuar mes vitesh? Atëherë unë nuk do ta quaj një disbalans, përkundrazi, vitet e kaluara pavarësisht të lëshimeve, dhe për këtë është opozita shqiptare e deri djeshme, që të jetë kritike ndaj qeverisjes në përgjithësi, por përpjekjet kanë qenë për të marë pozitat shtetëformuese, ashtu si që u takojnë shqiptarve në Maqedoni, është arritur kjo, them që ka vend për kritika, por nuk mund të mohojmë gjithçka. Pra nuk mund të themi se është panorama e zezë apo e bardhë. Në kuptim të kësaj, unë mendoj se ajo çfarë ne duhet të synojmë është që të bëjmë përpjekje serioze për të arritur atë çfarë ne kemi jo vetëm për synim, por edhe për obligim i cili del edhe nga marrëveshja e Orit, edhe nga konflikti vitit 2001, por edhe nga një drejtë ndërkombëtare e komunitetit më të madh të dytë për të arritur një lloj barazie e cila mund të arrihet vetëm në qoftë se faktori politik shqiptar ka pjekurinë e nevojshme për të realizuar projekte konkrete dhe platforma të përbashkëta. Nëse neve do të vazhdojmë me akuzat të ndërsjellta, nëse janë bërë apo ka, si thua, lëshime, atëherë nuk i shërbim, si thua, qëllimit të përgjithshëm që ne kemi si synim. Tani në pozitat të cilat është këto 2-3 muaj, kjo qeveri, realisht kemi një heshtje nga ajo çfarë është premtuar, është harruar edhe ndryshimi i kushtetutës që duhet të jetë një marrëveshje me përfitimin e mirë me bullgarët që i hap dyert Maqedonisë drejt integrimit evropian, që është një çështje kardinale, shumë e rëndësishme, jo vetëm për shtetin, por edhe për rajonin në tërësi, dhe janë harruar edhe një sërë premtime të tjera që ishte 20% i gjuhës zyrtare që të kthehet në një ligj që do të njihet e drejta e gjuhës zyrtare në të gjitha nivelet e organizmit të shtetit në atë vertikale horizontal që quhet, edhe pse gjuha është zyrtare, por flitet me numra, për rreth 20% aty ku shqiptarët jetojnë kanë të drejtën e përdorimit, por jo sa duhet praktikohet në jetën e përditshme. Kjo është një mangësi reale e qeverisë kaluar, por që të themi se për momentin kemi shpresa se ne do të hapërohem drejt atyre premtimeve për të cilat është folur në fushatë elektorale, skepticizmi është i lartë në këto momente, jo vetëm mendoj nga ana ime, por nga opinionin në tërësi, për faktin se është fokusuar tani më në këto 2-3 muaj politika e udhëhequr nga VMRO, që ka një numër të konsiderueshëm në parlament ulse dhe që është e fuqishme në qeveri, aq më shumë kur nga faktori politik shqiptar kishte
një preferencë që të marrë paraprakisht vlenin në qeveri, jo si fitues. Kjo mendoj se I dobëson akoma më shumë pozitat e shqiptarëve atje dhe është e vështirë që të ecim drejt atyre premtimeve apo qëllimeve për cilat ne e kemi për obligim që të realizojmë. Them që e kemi për obligim për faktin se është e pa kuptim të situata, kur pak më përpara kishim trajtim problemin e Kosovës, atje as edhe 5% nuk janë sërb dhe jo vetëm që kanë të drejtat kushtetuese maksimale në përdorimin e gjuhës të niveleve tjera, por pretendojnë për ato që quhet asociacione, për një vetëqeverisje lokale, cilën do ta kontrollojnë krejtësisht ato në aspekt financiar, të arsimit, të shëndetësisë, që të kenë lidhje me Beogradin për donacione të formave të ndryshme, duke kontrolluar edhe territorin hapsinor, dhe kur e majnë peng pa të drejt pjesën e veriut për kalkulimet të tyre, mendoj edhe për geopolitikë, dhe kjo t'ju mohojt shqiptarve në Maqedoninë, e veriut që ne atje në statistikë jemi rreth 30%, ndërkohë që them që nuk është një përmasa shumë të mëdhaja, edhe aspekti I statistikës zyrtare, janë 52% Maqedonët në regjistrimin e fundit, dhe unë mendoj se thembra Akilit apo ajo çfar realisht është esenciale në këtë lloj beteje, që Maqedonët apo politika aktuale VMRO-s, udhëhequr nga Mickoski, është që të tërheqi vëmendjen duke aluduar se lufton korrupsionin, por për moment atakon vetëm zyrtarët shqiptarë të BDI-së dhe nuk përmenden pala tjetër e LSD-mës, ndërkohë që ne jetojmë rrenda këtij mjedisi, këtij ambienti dhe e dim se fatkeqësisht politikën e shohin si një mjet të përfitimit dhe nuk mendoj se mund të amnestoj dikush veten që pjesa tjetër mund të jetë e pastër, aq më shumë kur ne e dim skandalet edhe të vëmërosin qeverisën e kaluar, por edhe të eksponentëve shqiptarë cilët kanë qenë edhe pjesë e BDI-së. Dy nga ato. Në kuptim të kësaj, frika e palës Maqedonase për njohjen e bulgarëve si komunitet kushtetues nesër në Maqedoninë e Veriut, mendoj se rrezikon edhe të paktën ato frikson nga pozitat dominante apo nga një lloj identiteti në të ardhmen të vetë kombit Maqedonas. Ne jemi ndjekës të rregullt atje, shqetësimi atyre kryesor gjatë 2001-shit ka qenë që shqiptarët mund të krijojnë domethënë një vijë administrative që të nesërmen të kërkojnë një lloj federalizimi që realisht edhe apo organizimi tjetër shtetëror, ashtu si që e kanë serbët në Bosën dhe e kërkojnë Kosovë pse mos ta kemi ne. Dhe aspekti tjetër ka qenë gjithmonë domethënë I frikës nga humbja identitetit të tyre, që u detyruan në marrëveshjen e Prespës të heqin dorë nga të qenurit Maqedon antik dhe tani që të heqin dorë edhe nga gjuha të cilën sot përdorin dhe historia nga